Përshëndetje miqtë e mi, jemi së bashku në Ballkan Magazine këtu me Ora News, unë jam Dinda Karadaku. Sot do të flasim për familjen, është dita e familjes, do të flasim me drejtorin kombëtar të World Vision për Shqipërinë dhe për Kosovën, zotin Rein Dekker. Mr. Dekker, thank you very much for being with us in the Ballkan Magazine. Pleasure. Është kënaqësi për mua. Mr. Dekker, it's the family day today. It is, yes. International Family Day. Është dita ndërkombëtare e familjes. What does it mean for the countries that you cover? Kjo për vendet që ju mbuloni. Albania, Kosovo? Shqipëri, Kosovë. Family is the most important kind of social unit Është njësia shoqërore for më e children. rëndësishme World për Vision fëmijët. focuses on the well-being World of Vision children. përqendrohet tek mirëqenia e fëmijëve. And one of the big Një areas of nga work is around child fushat protection. më të mëdha që unë fokusohem është tek mbrojtja e Our fëmijëve. own research told us, field Dhe research, that 70% hulumtimet of tona children në terren experience violence. Na kanë treguar që 75% In e their fëmijëve families? pasojnë dhunë familjare, si në familje ashtu dhe në shkollë fatikisht. So there's a lot of work to be done. Ka shumë punë që duhet bërë për sa takon punës me prindërit, me mësuesit. It can be corporal punishment. Mund të jetë dëshkime kolektive, mund të jenë forma të ndryshme disiplinimi, mund të jetë në përkëmbë në përshkollë, pra ka gjëra të tilla që ndodhin dhe është e rëndësishme të investojnë në cilësinë e jetës familjare. And what can be done? Çfarë mund të bëhet në këtë drejtim? A range of activities. Ka një sër aktivitetesh që po ndodhin, mendoj se e rëndësishme është të investojmë në cilësinë e marrëdhënieve midis prindërve dhe fëmijëve, të punojmë duke treguar mënyra alternative drejtimi, të kuptojmë, të punojmë në mirëkuptimin reciprok, kemi shumë programe për sa i takon edukimit të familjes. I bëjmë jo vetëm mamacët vinë, por edhe baballarët vinë gjithashtu në këtë programe dhe ne investojmë në këtë drejtim. Pastaj kemi zhvilluar programe mësimore me mësuesit për edukimin e fëmijëve, për të treguar mënyrë të ndryshme se si mund të menaxhojnë fëmijët, për shembull mbajtja e rregullit në klasë ose tërheqja e interesit të tyre, që mos jetë vetëm një lloj leksioni, do të them me një drejtim nga mësuesi, por të jetë diçka më ndër aktive në atmosferën me fëmijët. Do you have any data A keni ndonjë të dhënë on the level of violence in the families in Albania and Kosovo? Në Shqipëri dhe në Kosovë? How prevalent is that kind of Mbi violence? dominuese, mbi zotruese është kjo lloj dhune. Ne dim fatikisht se ka shumë një nivel të lartë dhune në familje, në këto dy vende. Ne dim gjithashtu që shumë fëmijë, unë për shembull jam i përfshirë në punën me punësimet e ndryshme që janë të lejueshme. Ka shumë vend që punojnë mbi 80 orë në javë. Flas për fëmijët, punojnë nëpër miniera, nëpër fusha, ato kanë punë të ndryshme të tilla, edhe mund të jenë të detyruar gjithashtu të detyruar që të lypin nëpër rrugë, gjithashtu ka trafikim ndërkufitar, ka pra aktivitete të tilla që ndodhen dhe ne jemi të interesuar të investojmë në familje. Një formë tjetër dhune që shfaqet është gjithashtu dhuna në internet. Është një lloj, një fushë e pazbuluar ende, e cila nuk është mbrojtur ende siç duhet. Ne kemi bërë hulumtime në terren, të cilat na tregojnë se 45% e fëmijëve janë të përfshirë në shikim të përditshëm të materialeve pornografike në internet. Kaq e lartë është shifra, po kaq e lartë është. Ne gjithashtu e dimë se pothuajse gjysma e fëmijëve janë kontaktuar nga të huaj përmes internetit, nga të panjohur përmes internetit, dhe 45% e rasteve kanë qenë persona të huaj me komsi tjetër. Dhe ato janë të ekspozuar ndaj dhunës seksuale, dhunës fizike, edhe kjo mund të jetë një hap drejt pedofilisë ose përfshirjes së femrave, vajzave të vogla në pornografi. Pra këto janë gjëra që ne i shpërtojmë vëmendjes tonë dhe është e rëndësishme për ne që të investojmë në këto drejtime. Me bashkëpunim me qeverinë, me mësuesit, me familjet, specifikisht me familjet. Shumë prindër nuk janë të vetëdijshëm që kjo po ndodh, sepse është diçka e pakafshme, domethënë, për përditshme, është si mister.
I was about to ask you exactly what can be done to make parents aware of this problem, especially about this danger coming from the internet, the uncontrolled access to the internet. Nga ky kontrolli, nga ky përdorimi i kontrolluar i internetit. Ne duhet të punojmë me gjithë palët interesuara, me fëmijët, me regulatorët qeveritarë, me shërbimet sociale, me policitë, me kompanitë që ofrojnë internetin, në mënyrë që ne të promovojmë përforcimin e legislacionit të drejtim. Ne kemi krijuar prindërit që nëse kanë kompjuter ta vendosin në kuzhinë, në vendin e ndenjes, që të jetë i kontrolluar, të ketë një farë kontrolli nga familjarët. Shumë gjëra që ndodhen të tilla ndodhen përmes celularëve smartphone, dhe 95% e të rinjve në Shqipëri përdorin internetin. Kështu që ne kemi bërë hulumtime mbi fëmijët e rrugëve, që edhe ato shumica e mos të tyre kanë akaunt në Facebook dhe përdorin internet kafet. Pra këto janë mënyra se si ato mund të shmangen vëmendjes. Është një rrezik i cili kërcënon dhe vetë familjet e tyre. Çfarë mund të bëhet nga shkollat dhe mësuesit për t'i bërë fëmijët vetë të vetëdijshëm për këto rreziqe që vijnë nga aksesi pa kontrolluar në internet? Unë mendoj se pikë së pari, kjo mund të bëhet si temë diskutimi. Në përkëmbën në internet ndodh nga fëmijët e njëjtës shkollë, për shembull, dhe ne dimë një rast në programet tona, në një nga programet zhvillimore vendore, ne kemi punë me 200 shkolla fatikisht, dhe rreth 200 fshatra gjithashtu, dhe komunitete dhe qytete, dhe ne kujtojmë një rast kur u bën afishe, të cilat bazuar në këtë problematikën në përkëmbjes në internet të personave të ndryshëm, dhe një nga dhe kur një person u ankua, të tjerët e morën me qeshur dhe filluan e tallën edhe në ne bëm një ulëmtim, pyetëm në klasën e këtij personi, sepse këto janë gjëra që ndodhen mes fëmijëve të vegjël, domethënë, edhe të rinjve. Dhe kjo është një formë angazhimi, cila shpeshherë mund t'i shpëtoj vëmendjes së fëmijëve. Ne kemi qendrat për mbrojtjen e fëmijëve në komunitete të ndryshme dhe shpresojmë që ato të forcohen. Me reformën vendore, mendoj se kjo do jetë një mundësi bashkëpunime me qeverinë vendore, dhe njerëzit mund të shkojnë, mund të drejtohen këtyre njësive për ndihmë. Gjithashtu kemi punuar me kompanisë Vodafone për të bërë disa aplikime të cilat mund të mbrojnë vetë ata nga këto abuzimesh, dhe mund të raportojnë këto abuzime dhe këto shkelje të drejtave të fëmijëve, do të detyrohen të lypin nëpër rrugë apo të i bien prej trafikimit. Pra ne përpiqemi të bashkëpunojmë edhe me qeverinë dhe me mësuesit dhe me prindërit, sepse ne mund t'i adresojmë këto gjëra vetëm nëse ato kthehen në një mënyrë pune e cila adresohet nga shumë palë të interesuara. Gjithashtu ne punojmë me të rinjt, ne kemi rreth 2000 fëmijë në mbar vendet me të cilët bashkëpunojmë, dhe kjo është një temë e agjendës së punës tonë me ta. Atëherë, si ka rezultuar kjo? Ka funksionuar? Kjo puna juaj. Children and parents and teachers aware of that. Edhe prindërit dhe mësuesit vetëdijshëm për këtë. Rezultatet e para janë premtuese. Mendoj se përsa takon aplikimit të kësaj strategjie tonë nuk jemi ende aty, ne kemi filluar, por nuk jemi në përfundim. Ne punojmë me bashkëmoshatarë gjithashtu për të shtrirë këtë program. Ne kemi qendër rinje, ne kemi mbështetur qeverinë që të punojmë me të rinjt, sepse ky është një nga problemet me cilat ne përballemi. Kur ne intervistojmë të rinjt, ata thonë që 12% e tyre nuk e ka problem me kohën produktive të tyre, me përdorimin produktiv të kohës së tyre, kurse pjesën e madhe e të rinjve kanë vështirë që të gjejnë një kohë produktive në kohën e tyre të ditës, dhe ne përpiqemi të investojmë në këtë drejtim. Okay, mirë. Le të flasim për pjesën e dytë, për problemin me fëmijët që i detyrohen të lypin, e cila është ndërlidhur me problemin e fëmijëve të cilat janë trafikuar përtej kufirit, si për shembull nga Shqipëria në Kosovë, janë fëmijë romë kryesisht, të cilat detyrohen që të lypin në Kosovë, dhe sigurisht kjo është e papranueshme, por është një realitet i përditshëm.
Let's talk a bit Le të first flasim about the pak së scope of the pari problem. How much për of a suazën major e këtij problem problemi, is this? sa madhor është ky problem. Well, some research was done Ka on disa ulëntime që janë bërë për sa i takon tradhtimet ndërkufitar me qëllim lypjen, siç ju thatë, aty janë përfshirë shumë familje roma. Kjo ne dimë që ka rreth 100 fëmijë, por mendoj se janë edhe më tepër, por të dhënat konkrete mungojnë në të drejtim. Nga ulëntimi që janë bërë vjet, ne dimë që ka 2 deri në 3000 fëmijë, të cilët fatikisht punojnë në rrugë në Shqipëri. 500 or a bit more than 500 ose in Albania alone. Pak më tepër janë vetëm We shqiptarë. also know that of those Janë children, vetëm në Shqipëri. the vast majority Ne live at home dimë që pjesa with më their e madhe e parents. tyre fëmijëve jetojnë në shtëpi, me prindërit When e they are tyre. sent Ato out dërgohen to të they have lypin no income, në rrugë they're sepse sent out prindërit to, mund mos to kenë të wash ardhurat e windows tjera, and collect money, i çojnë domethënë to që lajnë sell xhamat e makinave things për on the fituar së roads, para, ose të shesin on the gjëra në roadside. rrugë, Or just simply begging. ose anësh It is a në form of trotuare. Është një begging and lloj creating lutje sympathy. edhe gjithashtu krijimi një lloj With the gjunafi, audience, domethënë, and ndaj try to personave që do shohin, something, a little favor, në a mënyrë që little të bëjnë një sale favor in ose të return. shesin diçka, And domethënë. Të shesin diçka. so it's njerëzve. 85% of the children Kështu living 85% with e their fëmijëve parents, but jetojnë, they have no të këtyre alternative fëmijëve income, jetojnë and me prindërit it's e a tyre, way por for nuk them kanë to bring të in some ardhur income. So it's a alternative, dhe kjo është një multifaceted mënyrë problem se si ato të related to marrin disa të ardhur për unemployment, familjet e tyre. lack of Kjo është ndërlidhur me papunësinë dhe mungesën e strehimit. Më fal të lutem, a mund të ndalojmë në pikë pak? Këtu kemi një pikë ku mund të ndërhyjë shteti. Çfarë është duke bërë shteti? Çfarë mund të bëjë shteti për të nxjerrë këta fëmijë nga rruga? Për t'i larguar nga rruga, sepse ne nuk mund të rrim duar kryqe të shohim të që ndodhen. Edhe për më tepër shteti nuk mund të rri duar lidhur. Dhe thjesht të bëjë se hir këtë që ndodh, pa bërë asgjë për të nxjerrë këta fëmijë nga rruga. Për t'i larguar nga rruga, ose për t'i ndihmuar familjet e tyre, për t'i punësuar, ose për të rritur mbështetjen sociale për ta, ose për t'i dërguar në shkollë këta fëmijë. Është një problem që ka shumë anë dhe nuk ka një zgjidhje të thjeshtë. Ne bashkëpunojmë me Ministrinë e Mirëqenies Sociale dhe kemi investuar në ndërtimin e qendrave rinore, si thash, në përforcimin e ligjit, në zbatimin e ligjit mbi arsimin. Jemi përpjekur që të shohim këto fëmijë, domethënë që dalin në rrugë, duhet të jenë në shkolla apo jo në ato ditë. Gjithashtu kemi ndihmuar në përforcimin e legjislacionit për punësimin e fëmijëve, ose për mos punësimin e fëmijëve. Gjithashtu kemi bashkëpunuar me punonjësit socialë, të cilët ndjekin rastet e këtyre fëmijëve. Gjithashtu për sa takon prindërve, për shembull familjet e Roma me fëmijë që i lënë rrugëve, domethënë e dim me siguri që disa për këtyre familjeve rome marrin fëmijët me vete për të krijuar më tepër gjuna në sytë e kalimtarëve dhe këtë e përdorin si një mënyrë për të rritur të ardhurat e tyre përmes lypjes. Edhe trajtimi i këtij fenomeni nuk është i lehtë, por unë mendoj se do ishte jo mençuri që t'i mbështesim këta lypsa duke i dhënë para për familjet e tyre. Ne mund t'i mbështesim këta duke i krijuar mundësi për gratë, për mamat e tyre, dhe sigurisht të rrisim legjislacionin, të shtrëngojmë legjislacionin për sa takon mos punësimit të fëmijëve. Çfarë bëjnë në vende të tjera në situata të tilla, për sa takon raste të tilla siç mamat marrin fëmijët e tyre në rrugë për të lypur? Si merret shtetet e tjera, domethënë, me këtë fenomen? Sigurisht, vendet janë të pavarura dhe specifike rastet të secilit, por në shumë raste ka më tepër mekanizma për mbrojtje sociale, ose ka strehime sociale, po unë e di për vendin tim, unë jam me kombësi hollandeze, në vendin tim ka patur një problem afatgjatë me këtë aspekt, dhe këta fëmijë janë lindur në këtë situatë, ku kanë pak mundësi dhe shanse për të bërë diçka tjetër, dhe shpesh herë ato përfundojnë të paarsimuar, mbeten domethënë me lypjen dhe niveli kriminalitetit është i lartë, edhe femrat shtyhen drejt prostitucionit, pra bashkëpunimi me këto komunitete dhe me familjet e tyre, patja e programeve afatgjatë për të investuar të këto, për të krijuar klube futbolli, për të krijuar vende ku ato mësojnë gjëra të tjera, për të patur aspekte ndryshme të shoqërisë që angazhohen me këto fëmijë dhe familjet e tyre për të parë çfarë mund të bëjnë për ta, ose programe këshillimore, pra është një problem kompleks i cili nuk mund të zgjidhet shumë lehtë.
Nëse ata nuk kanë bukë për të ngrënë, nëse ata nuk kanë ushqim, si mund të zgjidhen problemet e tyre duke krijuar godinat e tjera ose klube futbolli për shembull? Si mund të zgjidhen këto problemet etike të tyre? Mendoj se do ishte më mirë të krijojmë një rrjet mbrojtës shoqëror për këto komitete, në të cilat nevojat bazë të këtyre komiteteve plotësohen në mënyrë që të largojnë këtë lloj ndyshje, këtë lloj shtytje domethënë tek këtyre krimeve. Gjithashtu duhet të punojmë me familjet, të cilat investojnë, të investojnë të këta fëmijë të arsimojnë dhe të kemi kontroll të fortë kufitar. Gjithashtu të krijojmë mundësi, por njëherëzi të jemi specifik dhe të investojmë në njerëzit të cilët shkelin ligjin. A shikoni ndonjë ndryshim përsa të takon atij problemi mes Kosovës dhe Shqipërisë? A shikoni fëmijë më tepër të dështruar, të detyruar të lypin në Shqipëri apo në Kosovë, bazuar tek të dhënat e juaja? Po bazuar tek të dhënat tona në Kosovë ka më shumë ka në Kosovë se sa këtu fëmijë rom të tillë me nevoja specifike, por fakti që fëmijët shqiptarë rom dërgohen në Kosovë për të lypur, duket sikur atje ka një treg më të zhvilluar për lypjen, në thonjse. Ndoshta nga që aty ka pranim më të madhe ndërkombëtare, me shumë mundësi, thotë zotëria. A ka ndonjë përpjekje për të koordinuar punën midis institucionet e sundimit të ligjit dhe institucionet e tjera të mishënies sociale për të koordinuar strategjitë e tyre të punës mes Shqipërisë dhe Kosovës, apo secili vend po merret me problemet e tyre dhe kaq? Unë nuk jam shumë i sigurt për sa i takon bashkëpunimin ndërkufitar, bashkëpunimet mes qeverive të dy vendeve. Ne dim si organizatë jo qeveritare, ne kemi një rrjet rajonal të quajtur pakti familjar, ku ka shumë institucione që bashkëpunon mirë tjetër. Edhe këtu kemi një institucion në Shqipëri, BKTF, që ka raport me institucione shtetërore dhe investohet në ndihmën e familjeve dhe fëmijëve, dhe besoj me aderimin në Bashkimin Evropian më tepër bashkëpunim do ketë. Ne kemi punuar me qeverinë për zhvillimin e programeve mësimore për punonjësit social për të bërë më të vetëdijshëm për situatën. Ne duam të bashkëpunojmë me ta, me institucionet qeveritare. Pra ka shumë mundësi për sa i takon këtij drejtimi për organizatat jo qeveritare në dy vendet, edhe për institucionet në dy vendet. Edhe legjislacioni duhet të jetë konkret, do të thonë të përgjigjë realitetit. Edhe të bashkëpunojmë me një rrjet programesh. Mund të më tepër mundësi ka për të bërë, nga ç'po bëhet në këtë moment, edhe mundësit janë edhe për World Vision që bashkëpunojmë më thellë me qeverinë. Ne kemi bashkëpunim me 34.000 familje në çdo vit, dhe ne do duam të ndajmë informacion që kemi nga kjo punë me qeverinë. Edhe prandaj kemi memorandume mirëkuptimi ose bashkëpunime me Ministrinë e Brendshme, Ministrinë e Shëndetësisë, Ministritë të tjera. Ju keni punuar më para në Afrikën e Jugut, në Sudanin e Jugut, përpara se të shkoni në vend tjetër. A keni parë ndonjë dallim të madh midis këtyre vendeve dhe Shqipërisë, Kosovës? Në shumë drejtime, mendoj se Shqipëria është një udhëtim shumë entuziazmues. Unë kam bërë një punë shumë të madhe, domethënë 10-12 vjet përpara, dhe kur kishim atë eksotin të madh nga Kosova në Shqipëri, dhe shikoj një ndryshim të madh, veçanërisht në qëndrimin e veçanërisht të rinjve. Ajo që më ka lënë më tepër brez është se kemi një brez të ri që po ngrihet, dhe ky brez është një ndërthurje e shpresës të pritshme, entuziazmit, preokupimeve për të ardhmen e tyre, mundësitë për punësim, por njëkohësisht janë të rinj të cilët duan të përmirësojnë vendin e tyre, duan një qeveri që të krijojë mundësi për ta,
Pra, që Shqipëria të bashkohet në familjen evropiane dhe tjetë në këtë udhëtim së bashku me vendet tjera, me këtë brez të ri, për mua shumë entuziazmuese. Gjithashtu mendoj se Shqipëria ka një histori të mrekullueshme, ka mikpritje të madhe, ka përkujdesje për komunitetet minoritare, për shembull. Kështu unë jam shumë plot shpresë. But it's also not an easy journey. Por gjithashtu duhet kuptojmë që nuk është udhëtim i lehtë. Për shembull, Shqipëria harxhon shumë më pak për arsimin, flasim me përqindje të buxhetit shtetit, krahasim me vendet evropiane. Kështu niveli i investimit në të rinj duhet të rritet. Thank you very much for the interview. Faleminderit për intervistën dhe veçanërisht për këshillet e fundit. Jam krejtësisht dakord. Ishte kënaqësi për mua. Miqtë e mi, ishim së bashku në Ballkan Magazine me zotin Rejin Dekër, është drejtor për Shqipërinë dhe Kosovën në World Vision. Do doja t'ju rikujtoja edhe njerë mesazhin e tij të fundit. Shqipëria është nga ato vende ku harxhohet pak, investohet pak për arsimin. Do na duhet shumë më shumë se sa kaq sa investojmë tani. Kjo ishte Ballkan Magazine për sonte, nga unë mirupafshim, vazhdoni të qëndroni me programet e Ora News.